Hello, mirë më ngjesin, do shta jeni të ma po aftyrën edhe Jusufi që është më ngjes dhe i na që herët shumë. Me njerë desha me po videon se na ka ardhë një ofertë shumë e bukur prej kompanis Ona Candy. Jusuf, Pojna. Ne e kena këtu 2 Ona Candy edhe 2 Ona Candy bojnë 4. Tashin, do gjomni me kujdes, gafin se që ka me folë. Tu, në Ona Candy djem i ku morë këto, e kena si një lojt testi, mi u tregu juve se në qose jeni fitus, i lojt shpërblyse, se këtu mrena që ka mi u dolë, atëhe me letër, gafi edhe Jusufi ka morë mi u dorzu lojt shpërblyse që i keni fitu. Ngomni tash me vëmendje se qa pju thëmë. Pe vazhdojmë pe hopim një. Qëre ku pe hopim? E hopëm, edhe tash qëtu tu e morë me hongër këtë pambuk sheqerin. Jeni tu e po që këtu mrena qëtu mrena e keni një cop letër të mpështjelne. Edhe të që kjo letra e pështjelne ka diçka. Është një letër ku poshiet që është me vull. Edhe peshin që është gjysa e fletës edhe është e vullosne. Edhe këtu pëshkun 20 euro për fitusin. Ju, kur ta merrni qëtë letër, ju duheni me pas kujdes me rujt këtë letër, me rujt diku, sigurt, edhe mi shkrujt faqës Ona Candy që e keni këtu poshtë. Atëre, kur ti fitoni këto 20 euro, gafi bashkë me Jusufin, kena me orë që ato 20 euro mi u dorzu juve. Personalisht mi u taku, në këto tre kutia tjera, dhe më thonë njën senet e njejta. Na kena mi hopë edhe këtu dhe kena mi pas se ka sa euro jënë në vlerë. Që edhe një këtu mrena, o, do më thonë ju... Pa, që edhe tone. E gjitha, ha? Ju, qka duhet me bo për me marrë pjesë në lojsh për bluse, duheni me porosit të Instagrami këtu po që e keni Ona Candy ni. Edhe që e kena dhe një letër tjetër, ta shohim këtu se që ka me na qëllu. 10 euro. 10 euro? 50 euro, djem! Ore, që të me qëllë? 50 euro për fitusin. Do më thonë, qëtu i kena... 50 euro për fitun. Do më thënë, ju këto letra mundën i mi gjithë. Ju këto letra mundën i mi gjithë të një kuti e Ona Candy. Po, duoni me marë pjesë në lojsh për bluse, duoni me porosit Ona Candy. Edhe ndoshta buoni fitus i lojsh për bluse. Mos haronin, qose... Qose jeni na i fitus i kse lojsh për bluse, duoni me rujt këtë letër edhe me na kontaktu të foqa Ona Candy ni me tregu që jeni fitus. Tani, na mas disa dite vim ekstra ju bi gafi 50 euro bashkë me ju 20 euro edhe 20 euro dhe më thënë ka me pas kjo është përblisë shumë me pare kanë mi u qëllu të këto kutijat e Ona Candy pambuk sheqerit. Ha Jusuf me nëzis po pret bo omër që Jusuf Ona Candy mos arani për rësit më bo pjesë e lojës përblisë. Aty është qënë ta jem, do duksat mija, dyk mishat mija, qëtu e kom qitë nërgjilën, do i kom shjetë nërgjilës, ato për mi kol gocat. Edhe që kom haru një vërpati kam ju morë ekstra. Ja gjitha vendin. Oh, këqyrë ma një qikën teme, u ka lo, velusha jeme, u ka lo, velusha, u ka bo si kinjë tu ka bo leshi, si kinjë, që këtu? Gjere këtë belushe, o cik jame, kuci. Ta shka muter, belushe, ka muter. Qërë një belën që farë njëre e ka për muter. Oj, bela mu që shtu duesh me fem muter. Shpoterët e. Spotrit për pas pare në telefon, ha? Ja. A shko merë pak, që flëk të shkuta, shko. Andi, që e të bu? Që që duhet mu shfu kjerin? 70 centherën e kalu me ku mush. Qe që ta është full, një 50 euro, bo se i kun pas një 50 që aty. Devize, droga. Shumë bugur për dok, na? Devize, atë rrani. Krimi, droga. Atë rrani, atë një me... Po shkoj na në Tiran, mi blet do kile dhe mu këthim Prizren. Se nuk e keni dit, deri tash ku pëshkoj na. Po shkoj na unë e metë si në ty që ondi. Arse, kini slogi na? Po, e kom njës të qitë do tesha. Që ja shrafin e, kime shrafa një e. Devize, atë është devize? Devize. Tiran Kosovë, qeni jeton si qen, a me shku që jash me qeni jeton ma mirë se njeri. Ale, opi, uj. Bra. Qyja. Në shka o. Op. Op. Sa i mirë, ej. Bukur o bukur. Shumë i bukur, në zdi që shë kanë lomë të jashtë. Kanë ishë. O, i mdje dhe bac. I mdje dhe më të jashtë. O, arë më të jashtë.
ke poshtë zotit. Që me të duju shë qëmë. Direkt në gojë. Që në nga hapej. Jebesh, jebesh. Në nëmërë. Ajë të nëmërë. Uuh, ka të ollë e basë. Mirë Roma. Si jeni, ajë një mirë. Këmë vëllë diqka. Ono. Bunu. The Highlander. Ti po thuje shok, po shok nuk je. Na, së më konë ne. Ti po thuje rështu qa ki ble. Qa. What's up, my G? Una? Kër e kom qenë qanene në fillim, po? Kër kom dash me ndrullovem, po? Mu kanë lajmru 4-5 vet. E di, kjo kënjë. Kjo, po, po, fjallë të këtina mu kanë ndohë ma bënë se, ata, ej, unë e bëj logo, kjo ka shku diqka pak ma shumë, dhe i ka që kjo punë një 6 vjetë, po? Prej asaj dite, ta shumë. Life story. Vlad, Vlad. Life story, atër që kena një gafin. Vlad. Prej asaj dite, Bono dhe Meci janë punëtorët e mi. Të dy punojnë për mua. Po, kjo mi editon videot, kjo për mas mi bon fotot. Do më thonë, po. Thumbnailat e logë, co është e vërtet, këtë gjatë i boj. Edhe, po vazhdojmë jashtë. Këtu e kena një kuzhin të vogël, mini kuzhin. Frigoriferi kena lieb herë. Edhe të hapim. Pas kemi bira të borga. Edhe dy vezë. Edhe fanta, ujë, ujë që kjo. Mirë është ajo. Senin kryesor, bono duhet mi a kalzu. Seni kryesor, me dollë me qërope, ja është gjyna o, kështu që jena katin e nënt edhe komplet kjo pamja duket shtu. Kështu për shemëll, Endriti i len këtu pastat edhe ato kaldonat e dhëmve, qëtu për mas ti. Borzit jem, tu unë gjitë e naltë, keni lift me siropora, isha la supim to, se te për fobi kom pi liftave të prisht. Loj që kjo lift o t'jem. Ate, ta provojn këtë. Qërë, ku horore. Ato me imra ta. O bas. Pësë nuk është nuk është i prisht. Ate ja shpjegoj një fakt interesant. Po tut në valoj. Nuk është i prisht, ati pësi lojnë këto? Dikush ka morë banes të dhe pu më mbilje për poshtë ne. Edhe nuk e ka nuk është me prisht liftin. Vallaj u tuta kur e poshtë qështu. Në t'jam far lifti e ku. Masi a kajnë ona. Jam jom pa komenta. Qëto se pas na pas edhe një herë kur jom kënë Tiran. Gjatë natës dhe më thënë që kjo gjamia. Mi disë sheshit këtu që sa e bukur. Thash bonus thash me mqu. Te vendi ku është hyrja për te bunkerat e Enverit. Bunkerat e gjagja e Enverit. Nuk e di se a është qaj e sen që pe lypi, për ta shkojnë e shohim edhe besoj që keni me pa dhe ju. Normal ato të sen që deshtë që kom pas qef mi pa gjithmon duhet me shku mi vizitu gjatë ditës, po veç adunin për du me pa pak si ljarë se që shdoken. Edhe djemë po mdoket bo në bash saksisht në pas kapru qëtu ku mdasht në ardhë. Do më thonë këtu jën hyret e bunkerit, apo? Kjo është një tunel i bukës. Do më thonë, pas këmë marë nesër, vesh një tunel vogël ku u ka bohëm kote lashta. Qërë është tylla prej atëherë, ku e ditë kjo që farë? Ish bukjeri. A thu, kjo u konë farë? Po nashta u konë, nashta që atëherë. Jaja që atëherë? Po shqirë që është e vjetër. Ma ka ne të roja këto, a shka? Po dhe, kjo u konë diku tjetër e kanë pru bashkë qëtu. Që kanë bo bunk art. Hello, what do you do for a living? I'm doing YouTube. Nice one. How much is this car? 50 million. Thank you, thank you. Nothing. Oh, are you that guy from TikTok? Yeah, yeah, it's oh my me. God. Yes. Jena ardhë më ongër suflaqe me mëngjes edhe me ciporositit dynerën pjatë qëri që i kanë pruhe. Tona i sen o vatsë, a kime mujtë më ongër. Shuarë të mëre. Gjërni tona të sen, edhe një të ndri. Endri ti veç edhe të përqishin e saj anë dhe e kryn. Bindis Tiranës që abone më plako. Pas ka exchange. Nuk ka kufi kur jam e goca dhe kur jam e naqë. A dini që ka ndodhë prom? Ka me njerës t'i shobat? Që na dolarës e ka qef andi me prek parën e dolarës. Kalzoj prom që akum haru, sajnë ma të rëndësishëm. E kena haru të seven e shishës se ka mujna me ti. Kjupin e nërgjiles e kum haru në shpi dhe vesh kum të andi kuo o thash. Para nonin këtë Tiranën e kena sil prom, jo krejt se u bja kojta nonën. Njatë 4-5 tobako shopa vesh të cigare njerësit po shesin. A morë në Kosovë, tobako shop buka ki dirë që tu sajnë për shisha. Ne cilë dhe zë një.
kor, hyp në autobus. Ama ka menë, shkoj t'hypi në autobus. Hyp edhe shdryp. U tuta me hyp se thash po misit autobus, e po jes në ta. A? U tuta me hyp se thash po misit autobus. E kisha po një gjiro, kisha orë prap. Ma kan prish natën, bo. Bas. Ma? Ma, bas, ma. Pas e kam mërzime kërë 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 Ha diçka, ha. Ja, bacë. Pse mërë? O bacë, ki ha diçka se që tu përthët edhe 1 ore 46 minuta që mundet me indizu. E, ka përna vlasht, që t'i e letë në drejtë që në zemi, ma. Edhe 1 ore 46 minuta ku me t'i indizu, ha. Fëto vë zhvurta. Farë osë ojës, je. Qëso, t'u unis në ongë. Ja, ja, ja. U qove? Ja, s'me me hongër. Pse? Ja, s'me me hongër me kamerë. Një me? A me kamera me kjep? Ta është ja. Apëton me kjepa pa kjepa, me kamera pa kamerë. O, s'di burë gjithë s'ka kjerë ta. A të hongë? Haja, mësë. E ti? Pizën? E në rojë, mësë. Që shë në rojë? Ta, pizën që o petë me në rojë mua. Dale, një detalj. Jo, sot dita e dytë që jena në Tiranë edhe sot pëdu BMW-n teme po upgrade diçka, kena me shku me një vend ku e kum po një volan ose timon për BMW-n teme. Kena me shku bashkë me bonon me këqyrë se a kam ju përshtat BMW-s teme që a i volan i ri ose timoni edhe a kena me bo për hajrë. Dhe përshkina me ungrë më në gjesë. Yo guys, we came here in Center Mall in Tirana, so... Kushtë të e keqë ashtu? Nuk e di. Mi vedi kushtë e keqë ashtu. Jena rësut të tegu në Tiran edhe gjigant vend koka, po s'pu më pëlqen. A u të pëlqen ty me ci? Oba, unë t'jom veçsen si më ka shua. Jena orë në ongër bug, para me na, jena konë në Tiran, po në tha, ajde ni, këm një qënë një vend, hec me kërë s'ka, hec. Ta që e të në qënë dur, sa ku jene të në qënë, o, po në. So guys, we are officially here in Tiran. Qënë sa njëri është tu, full është. Djem, fatkesisht planin që e pata për me shku me ndru timonin e BMW-s, aje i pronari lokalit në tha që është mbyllt edhe nuk ka mujt, do me thonë mu konë këtu në kohën kër une ju më ardhë në Tiran. Fakt dje, kishim mujt me shku, po djena konë te për në zonët me pun tjera që i kina pas, sot tham qkojmë, e tha sot tha dhe 3 dit tjera ka mu konë të mbyllur. Edhe na domi mu këthy kismet nesër dilën prezent, kështu që erën tjetër do është të na bot me ndru timonin. Edhe besoj që keni qef me ditë se ku jom Tiran për moment, njom stadiumin Air Albania, ku është një këtu një vend super i bukur. Bile kur erdha këtu, faktikisht nuk e dita se as ku jom, kur bonëm tha, jena tha stadiumin matë mirin në botë. Jo, qëfar. Kështu i pia shumë bukur, për doga ta ma mrena nuk e ditë se ku pasë dhe njëherë. Tu i kena disa ndërtesa që po ndërtojnë edhe këtu e në ardhë me pi ka një kafe. Besnik për jesë më sa o këti s*** e le thekni të era në më si më s*** më sa më të klashori njerëzicja normala. Tash nuk po dina ku me shku, Endriti po na thot apo shkojnë në Durrës, qa me po në Durrës o vlo mu konë vera kishim shku mu lo, po tash është stina e dimrit ofër. Sonte e kena me shku në diskotek, mani në men. Sonte e grafi pa shku në diskotek s'ka me lon. A të këshimi qëfar muzike për nërë shumë kafe? Ojo, qaj luft bur. E, quna nga Shqipëria. Më stoni tani ki ardh gafi në Tiran, Shqipëria se ki vizitu Durrësin. Qëre, Durrës ku jena tu ardh. Më stoni tani se ki vizitu Durrësin, qytetin ma tofën Tiranës. Shihëm i në Durrës, a?
Janisë sa rota ka bota Zonat janë ndryshe, drejt për drejt ka gjondra Shqipës kom gjirë, tekin me sekonda Mirë se ju gjeta, jena këtu të deti Kenar të deti, kenar, kena mu knaq, kena mu gjujt, mu loqë tash Hajde Andi, hajde, hajde, goj, goj, goj Erdhen të deti, jena të shku të vendi ku ka me pishisha Kena i ndrit Osmana i këtu Kalzo, e ndrit a kanë më konë shishat e mira se më sëmë të shpro Bac, shishat kanë më konë Me bo më sëmë konë të mira, po të kalzoj që ku me gjyët në deti me kongër peshka kudra Që i shikus të ndërruar, jena këtu të deti Me bo më nëllëshu toka, taksirat vjen në hanë peshka kudra Edhe, vesh, kalzoj ajo pomjen që kënej sa bukur Shumë javra për i fort Bono a kone freestyle nga ti e unë Sexistonës Sexistonës Jo me Bono në këtu, me Endron, Andin Gjithashtu, Metsin e kena lënë banes Se prom s'na ka ngu sot denime ka Se kena morë me veti Edhe jena t'u pishisha Edhe i këshin bara flok t'i i pinë e bozën atë Ljumë një mjela pet Tani gullova pak bërë për s'koder Tani, mas një orë gjyse Mas një orë gjyse sekret është se që a keni me po Që që shihemi mas një orë gjyse Mas e shtyni vetë, ne Mas e shtyni, vesh rini të këshur që shtu Hajt bën dres me e shisha bac Tone të pishisha të bo mua bet me bonën që që a kumësu Samsungi i bonës S21, po? S20 e ka, po mundet me kariku ose me mbush iPhone 11 Pro Maxin me Wi-Fi Do me thë me wireless charger Pire i Samsungit në iPhone nisen që s'ma kish marrë mendja kur që kish mujt një bashkëpunim kështu me ndodhë Hajde Që për shambull që ku e ka bonë Që tash telefon jem, s'ka ku gjo, tak Is this for real, bro? No comment, no comment, që në Tu musho, ej Se kisha besu kur, pa e pas me sute mi Me këto dy sute bukur Yeah.
Kem të yll limonin koncert, ndoshta e keni pa disa pjesa dhe tash jena për momentin tash jeni këtu me Jason Statham, aktorin e famshëm. jena për momentin ndurs edhe janë të shku, përvazhdojmë ne në portin, përvazhdojmë te Prestigji. Osh një klub Prestigji prej 12 vetë natës derin 5 mëngjes për mohat. Unë nuk kom që afish me najtë në me fletë në gjumë që ose bëjna travel, apo kuptoni. Që të shkoj për një shtetit tjetër, shtetit tjetër, ose qytetit tjetër, nuk kom që afish me najtë. Vesh kom që me shku party, jesa. Sapo e dëshmua që do më thonë gafi pej party në party. Dhe pak por jëmë kom party, ta shapet në party. E ti ku e kom? Unë jëmë kom me një fancy restaurant, pa bësh e kom thuj të ongër mish vici. Ajë, ajë. Ka ongër mish vici dhe pak ish gic. Mish qingji. Po folim shumë, a mo ishte thjesht. Fantazia. Sikur me shku të ajë turki, ta që të krypin kështu bat. Në sret. Në shtje ta mish, shtu e për një butonin like aty. Baby, let's go to the party. Ej, I'm off the money that's happening in this moment.